Se vetë s'ten borda, dan. Po, vetë s'ten borda. Jo, vetë s'ten borda, jo i kalte. Për që t'avon dhe t'ilë me lirë? Po, mos më sëmë dhe mjë ashtë në e këta. Falë. Po, dhe e borda, s'fit kalte. Po, jo me t'zajza, po, me t'lu. A do me shtim tonë? A do me shtim tonë? Në të njësë me të njësë? Në pjotë? Hajde, hajde! Jeni morë këto më mashtajt? Po, po, problemet në më kërë nga kujna, që këllo dhe shumë ma lire, ishtë në më të mashtajt e shtalë dhe jenë. Shumë në më aja dhe më shtalë dhe jenë. Ale, për shumë në shumë në të klarit që të nësërë është në. E po, dhe në dalimi malë. Qaj për para, qaj! Po, ma, tash, ove, në prajnë shumë të gamë, ove, edhe në të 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 Shpina! Heti lirë, heti lirë! Po jo pak e do t'i përkaj në përkaj në përkaj në mone përkaj. Maja, maja, maja dhe dikur. Maja dhe ku dhe një menis. E këtë mojë e lirë, po së në formë i lirë. I lirë së në formë, sëtë. Alo, taj. Në më në formë, sëtë. Se ka orë për rrugës, o e ljodhën është. Oje, da s'ka pi. Hajde, shko presionat, jetë. Jetë! Ma bërë mësja, aj. Hëtë lirë, hëtë lirë, hëtë lirë. Hëtë lirë, hëtë. Në më bërë në sëmë bërë në sëmë.
A për bravo djall. A vetë tu? Bes ki kiste. Bes. Çe atin atë. Bro, vet, vet. Come. Bravo, bravo! Bravo, Dion! Crosso! Bravo, Dion! Hajde bre. Ja më i lir. Ose god më pak atë pa ti tash. Sorry bro. Hajde, hajde. Edhe pak. Shkater, presionat! Ai da, gira de hin. Ande nedre. Bravo, Dima, bravo! Katrija, bravo!
Браво, браво тебе, браво, Кади. Браво. Браво тебе. Браво, браво. Фалиминдит, командант. Командант, браво тебе. Shka me jesë smërë, e? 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 Ma i lije që këti! Përvojnë! Përvojnë! Mi se ashti mi qatë kom së kërkurës që ashtu! I një atë obit! Rritë ndera, zuar. Bravo! Hade, plocka du, hade! Zima, zima! Ohohoho! Oh, hej! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo Dima, bravo, bravo. Bravo. Bravo Rodi, bravo. Bravo Rodi. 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 Shko, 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 sh
Hej, hej! Mira? Bara gini oni. Hec oba, hec! Lepe, lepe, lepe! Men det får jag sen inte. Kör man som ni sitter och sitter? Fint! Det här är det få, det är satt mig. Det är bara för tidigt. Måste ha bilet kommer imorgon. Hej där! Råd upp, råd med! Normal säsong har du, ja? Oh. Ja, ja. Hade, hade går det! Bra med dig, bra! Bra! Bra med dig! Skapa sköttet är veta, så att sekunder spelar. Karo sköttet på dig. Skulle prova en kamma de mannen lag. Ja. Fint då. Och nån sen så. Hade. Ja, men stinne stinne. Genial. Ja. Framöver så pass om för i film då på videos så spack man med det. Och så kan ni se the collection just super vampor. Kalaj. Shumë kalaj. Më nëmë shtarë në të blizu shumë se... Dhe ljoj, ka një në këllim... Hajde, me me e kërë në ndikush! E shite orin për tjerë. A ka shite alpi në amë, shka bërë alpi kështë. Bravo! Bravo! Hadi ya, hadi, hadi. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Diva da. Art. Më sorrodh hinë me kryt topit. Dhe më ato, e? E shka bëmë borimin, bre? E këtë borimin, bre. Më alpin.
Pull him! Kalamash. من كان والله ما شلون ست ديالك هيدي ان شاء الله انت هلا ما ضامن تنقبلنا اليوم الاول اما من هذا مس بيعتي Так, це ми зміяв до нього, так ми була. Ми нарешті була в рожі. Hadi İlir. Şuraya bir yer. Hadi. Hadi der misin anne? Nice him out, come back. Fat Sipunia, ti kaj mat mirë. Qeta, qeta. A, dhe mes, tash mes bëne e gati. Për nore të dhe e krejt. Dhe të e kobra? Dhe minuta, pësa zënjel? Jo, dhe gjosht. Dua? Po, pas gjosht. Heta shko vet! Sa mula. Hira ty! Hes me hen kryja! Jo, vë, shë kamër aty më së mba aty ma. A dhe lërëm! Bro!
s'ka nevoj tash atë në shëtu, me himë të tëpër në gozë. Bëllë mija bëne. Ai... Bravo, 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 Quna! Bërë, thërë!